Sipas shefit për informim në spitalin rajonal të Prizrenit, Shefajet Berisha bëhet e njohur si një nën 26 vjeçare me 21 janar 2019 në orën 9:20 minuta ka lindur trinjak, dy vajza dhe një djalë me peshë 2.500 gram, 2.340 gram dhe 2.020 gram. Lindja është kryer me operacion në spitalin e përgjithshëm primarius dr. Daud Mustafa në Prizren. Nëna ka lindur për herë të parë dhe është duke u trajtuar në repartin e obstetrikës, ndërsa foshnjët e posalindura në repartin e neonatologjisë, kështu njofton Berisha.